Kryeministri i vendit Edi Rama zhvilloi një takim në Gjermani për të lobuar për hapjen e negociatave. Paraditën e sotme Rama është pritur nga kancelaria gjermane Angela Merkel. Kreu i qeverisë shqiptare ka dalë i kënaqur dhe optimist nga takimi rreth 30 minutash me Merkel, duke vlerësuar atë si mike të vërtetë. Ai thotë se ka mbetur shumë i inkurajuar nga predispozita pozitive. Kryeministri Edi Rama është pritur sot në një takim nga kancelaria Angela Merkel në kuadër të procesit të hapjes së negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Shefi i qeverisë ka zhvilluar një takim me kancelaren, i cili zgjati për 30 minuta. Rama thotë se Merkel është një mike e shqiptarëve, ndërsa tha se ajo ka një predispozitë shumë pozitive kundrejt vendit tonë. Shumë inkurajuar nga vlerësimet dhe predispozita pozitive ndaj Shqipërisë se kancelare se Merkel, mike e vërtet, shkroi Rama në Facebook. Pas kryeministrit ka qenë vetë kancelaria që ka reaguar, duke treguar detajet mbi atë se çfarë kanë diskutuar të dy liderët. Kancelaria pohon se bisedimet mes tyre u përqendruan në marrëdhëniet bilaterale, por edhe në çështjet e politikës europiane dhe çështjet rajonale. Në fund të shtatorit, Bundestagu do të vendosë nëse kancelaria Angela Merkel mund të bie dakord për pranimin e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian me Shqipërinë në samitin e Bashkimit Evropian në mesin e tetorit. Gjermania mbështet pranimin e Shqipërisë në NATO në 2009 dhe mbështet pranimin e shtetit të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Gjatë konferencës së Ballkanit Perëndimor më 5 korrik 2019, kancelaria pranoi se pavarësisht vazhdimit të vështirësive politike, kishte përparim të rëndësishëm në të gjithë rajonin, thuhet në reagimin e kancelares gjermane. Ajo gjithashtu thekson se Gjermania shpreh gatishmërinë e plotë për të ruajtur kushtetutën dhe zhvillimin e demokracisë në vendin tonë. Gjermania ka një interes të fortë për të kontribuar në kushte të qëndrueshme demokratike dhe kushtetuese në Shqipëri, duke mbështetur procesin e transformimit të saj. Më parë, Rama ishte në prill të 2018-s mysafir në Kancelarinë Federale për të diskutuar me kancelaren Merkel, ndër të tjera, gjendjen e afrimit të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Gjithashtu, gjatë një takimi të Ballkanit Perëndimor në prill të 2019-s në Kancelarinë Federale, u zhvillua një diskutim dypalësh midis dy krerëve të qeverisë, thekson ndër të tjera zyra e shtypit të kancelares Angela Merkel.